Atentati dështuar në Kurbinz bardhe dëshmia ish deputetit socialist që ish pëtoj plumbave të demokratit. Policia Kurbinit vion punën për kapjen e 29-vjeçarit Fatbardh Ismaili, cili një dit më par ka qëlluar me armëzjari në drejtim të makinës së ish deputetit socialist Armando Prenga. Burimet nga mediat bëjnë me dije se ndaj makinës së Prengës janë qëlluar me 5 plumba, por fatmirësisht, ka qenë nga ana e pasagjerit dhe nuk ka prekur ish deputetin. Sipas dëshmisë dhënë në polici nga ish deputeti socialist, ai ka theksuar se nuk ka asnjë konflikt me Fatbardh Ismailin, apo edhe me babain e tij që kanë qenë komisioner në KZ-n 15 në Kurbin. Ndër të tjera theksohet se pritet arrestimi dhe dëshmia e 29-vjeçarit për të hedhur dritë në këtë ngjarje, nëse ka të bëjë me zgjedhjet apo i riu ka pasur motiv tjetër për të sulmuar ish deputetin.